kam drejtuar gjykatës dhe asajti kam kërkuar llogari për shkeljet e bëra në dëm të interesave, jo vetëm të klientit tim, por në dëm të interesave të një procesi të drejt, ligjor, siç e kërkon ligjet e shtetit dhe siç e kërkon kushtetuta e vendit. Dhe kam kontestuar gjykatën si garantuese e të drejtave të palëve në proces dhe kam kërkuar dhe përjashtimin e asaj gjyqtare, duke i argumentuar dhe nuk ka zotë që mund më kundështoj në këto në argumentat e të cilat jo pse i them unë, se duke shqitë se i di unë të gjitha, por në qofë se e a kolegut tim, avokat, të të balafoj faqoj me ligjin, do të gjej fix si kur i ka bërë e, a i vetë, sepse kjo është ligjë dhe ne interpretoj në të njëtë një një mënyrë. Problemi është këtu, që, nëse, se unë kam të gjuar plot tituj, tituj këto, këto ko, nëse unë dua të trajtoj, si që shumë gazetarë dhe kushdo ka drejt të trajtoj, si njerë, ere, terrori thot dikush, terrori kush thot dikush tjetër, garnitur thot dikush tjetër. Ka që në nëntitë në emisionit, është drejtësje vonuar apo terrori kush? Nuk e di, nuk e di, se di, duon prova për ta thënë këtë gjë, Por unë, them sinqerisht dhe jam absolutisht dhe me... U kam qenë vetë prokuror dhe, dhe jam absolutisht dhe që përkuroria duhet të ngrejt tempi në punës vetë, duhet të godasë fort, duhet hetoj, gjithë pasi këj vënd në këtë vënd abuzohet masivisht, në këj vënd dëmtohet masivisht nga shpërdorus, nga vjedhës, nga grabitjarë, zyrtarë apo, apo jo, jo zyrtarë, dëmët që shkakton i shkaktonë të i vëndit për ditë janë, shumë të më dhaë si në aspektin ekonomik, ashtu dhe në aspektin imajit, në aspektin politik, në të gjithë, në të gjithë, në të gjithë a gjera. Dhe proguria, fatë kësisht asë njëherë nuk ka qenë në nivelin, në nivelin e, e kërkesave, e kërkesave nuk të, të kohës. Nuk është kjo rasti, nuk është kjo rasti, sepse uh, janë standartet dhe niveli i përgjeshmërisë shtetit, institucioneve të veta, dhe të mënyrës dhe të ofertuazve në treg, dhe të mënyrës e për zjedhjeve, të ofertuazve të cilët nuk garantojnë asë sigurit teknike, asë sigurit ligjore, shpesh herë përfitojnë edhe nga dopsit e ligjit, nga dopsit e meganizmeve të kontrolit, Shpesher, shpesher përfitojnë edhe nga abuzimi i drejt për drejt i zyrtarve të shtetit për të përfituar në kuris të taksa paguës e shqiptarë. Dhe në këtë sens, unë inkurajoj prokurin të bëj punën e vetë. Ama, nuk mundet të pranoj, kurse si, që jetimet e qështë të kryen në kundështim e ligjin, të kryen një ashtë standartet dhe, dhe kërkesa e ligjore. Se janë në kundështim e për, me ligjin? Ju, ju themë, dhe aqë më tepër, aqë më tepër të, të, të goditën njërës në momente të caktuar kur politika, politika kërkon kur banë për të justifikuar politika dhe veta. Dhe realisht kjo gjë shkon kështu. Unë po nisem në, në këtë argumentimi, si një qytetar, po sigurisht, sigurisht e vërdetoj më pas me, me gjënë. Jemi në një fazë kur reformën në ndrejtësi është në hapët e para të zbatimit të, të saj. Sigurisht reformës në rrisi është para prirë një fushat e jashtë zakonshme shumë vjeqare e një korupcioni masive, e një pafësi masive, akuzat të, të publike, politike e të njësorë, bërnda së cilës, së cilëve, ka të vërteta sa duesh. Sigurisht ka dhe exagjit. Me gjithatë, për shkak se klasa politike, sovrani, mori një vendim politik, Eshte shëndrojnë në, në, në akt juridik themelor kushtetuës, ndryshojnë ligjet për të kryer një vetinjë dhe për të bërë një reformë, reformë rëgjësore, në drejtësi, jemi Mënfa, të akordinë në shtromikës. Vinë të terasit ja, do, Andi Tomës. Do t'a livë të ludhëm, të ludhëm, se për janë... Këshu... Andi Toma është sot, nësë është një person tjetër, pas nësë është një person tjetër. Më mund të shkjarojmë për pulikun Andi Toma, në qa periude ka qenë drejtori për gjithë shumë i rrugëve? Ka qenë dherin 2013. 2008, 2008. 2008, 2008. Dherin në 2013. Bas 5 vjetës kujtonë dhe hapi një proces. Nuk është të të tërën. Nuk jam pundër kësaj në aspektin ligjor, duhet dhjetë djetë për të parashkuar ajo për cilën, si janë për këtë unë, të hapen 2005 edhe 2005-ës edhe 2005-ës, nuk, ka nuk ka problem për këtë. Ministrija të ka për auditime, i ka ndalë këtë probleme. Nuk të ashtë i bisetë, ka ka një problem. Sepse, inisiator për këtë proces penal, nuk është nuk bërë shteti. Nuk janë bërë mekanisme e kontrolit, nuk janë bërë institucionet shtetërore të inspektimit, por janë bërë rival, rival trektar, pra bisesmen, kompani të tjera të cilë e jonë prishur interesat në biznes dhe janë kompani rivale me fituse e këti të edhe. Sigurisht unë e mra duk mund të themë, sepse duhet të ruaj sekretin edhe, edhe, edhe autoritetin edhe personalitetin atyre